refresh 하는 거죠. refresh refresh. 보다시 refresh refresh. 야이 베리 자썼 그만사. 어젯 시카몬지야 보레베리. 누가 디베시 오미오 파칭 오미오 레베타 블라스 디 오빠들 글레드 세팅스 어떻게 스트리밍 아스 몸리 달까도 빠츠 보르노 캠메 스트림랩스 어버티 스트림랩스 아마누리우셰 아즈 스칼리 디 스카블레 아드 아드 니자 2 아드 무슈쿠치 루미 니자 Не за две дочки румба пошпи. Это за пес вейт одно, че это за пес вейт мы натрупнули. Мы с фонарем мы сегодня мы спам один. Да че не рабилит. А да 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 че не за че труп. Скоро проблем с умельдяйви. Скоро проблем, хай тот. А тогда треба дать чем не за две дать что? Симунд бам пьеса бигская шанс. Лин бегавла. Брутали. Это флори. Сейчас интернет. Рыбском тебе бомашом. Ale dvejt, ale dvejt, ale dvejt, ale dvejt. Ale ty tačí ani zet mando spec, kad ty devili te šal. Lífi ľuft, vod. Tačí na vajtina gametúrit. A dada nia da bane redi. Se kamo bolje fort. Vete ma smarini se oli od anáču. Se botre ma bukur kur je duos. Kur janë krejt duhet s'batleja shumë e bukur. Kur jetë s'tore t'a prish lojnë tjetëri. Mësëni t'pejt për t'mësëni s'to t'gjia. Pejt për një 2 minuta. Pejt e 20... Pejt e o Hellboy e 20 at ora 3 e 21 e 20... Hajt, vajlës. Shma e ku zorin që lajpë më të këshin. Shoj herë, zemër, në rrëta dytë e kanë u mamin telefonat që më që i dishka. Sa për informat. Sa për info. Që vetë riskën del me rëpë shpije, si ka më nëci. Da një që më lojnë me... Me dhe Wolfi, ja, dhe Wolfi së di e si dhe të mes. Prap me terrorin këna me një slurit. Gjordi jam, kam me një tërë. Red Bull, Jan Fire, New 3-4.
Vërë t'jem komentar. Hatë shofim njera kush. Mësë shaj lëta. Po mësë shaj pramërën të thëmë. Hatë një nëjë qëf një që kush bën aktorin më të fortë në bootcamp. Vësë sejnë në të me për këtë lojbi në burë. Që bëhet, bëhet. Bëhet që s'ke pa për herë bë. Ka i krabeli i pari, duhet bëhem një pik. Që biku kemë bëhet. Ta shëve mirë të rëvërin është i pari aja. Mes të bootcampi, se lëshë bootcampi nga vla. Dhe mi i gri krejt. Hop. Rebeli ka në kuksin. Shat nuk mi ka bërë rebeli të orë. Kësim në rebelin. E ikë me pështu. Terrori ka vra Wolfin edhe Kuksin. Hadë një në që hadë një... Terrori nuk atë lëshu dorën në vla. Nuk atë lëshu dorën terrori e vla. Ta shojmë se janë në sëllëve se du me rabilin e në kaosin. Janë gati afer, shumë afer. Gati në gjithë. Ta shojmë që ka me bo terrori. A ka me bo terrori si kur e ka emi në ajep. Me 2 kila këto, një brëllin, një në forë. Ta shojmë rebelin. Uuu, e ka nuk me smoku të e. Ta shojmë që ka me bo. Me një skejmë bukur. Oosh. Kështoj. Far tek me ju ka bo e. Qa tek me ju ka bo terrori e. Ta shojmë të djallë. Diablo është i gjujtë brutalit, kë opsi, ta shojmë kë opsi. Ta shojmë drinin. A, drinin se kalonë më vdek, kë opsin, shokin e vetë. Kë vësaj është i nukëm. Brutalit është duke arë ndim. Ta shojmë brutalit vëse kë opsi. Edhe ta shojmë ma bukur në një pozicion të më të mirë. Kanë marrë makinë qunat. Kanë marrë makinë qunat. Diablo dhe Jokeri. Terrori ka ofër dy veta së lëvësë duo prap. O zët që ju ka bo. Karabinjerja ka kërësit. Qojmë pak terrorin. Soleve se duo. Ta shojmë pak. Ka mujtë mi hek dët. Ata shikojmë. Duket sigur ka lojë në dorë terrori. O zot, qa ju ka bo, o zot. O zot. Far tek mi ju ka bo soljeve se duho se. Ja u ka gërdit lojen këtë djall. Ja u ka bo terrorin. E ka nuk ke upsi kod diablin të shuvim Jokerin. Që ka me nëzë me Jokerin.
kažku 5 giga sa. A im bilo tip. Okej, okay, smo da hil. Hajde kao opet da pušim kad ja, ta čujem. Ako me bori vibe. Ska mujt. Ta čujem kao Diablo solo vs duos. Kto? Ta šta, kao mujt me nuk. Eka nuk headshot. A što drini. O zot, chat hack me ju ka bo. O zot. Ta shojm terrorin, ta shojm me 6 kila. Ata shku pushin kat majt. Pes giga sa ka shku pëm gjetë kona. Kanë shtu me bo nga fpp me bo. Nga tpp me bo fpp. O zët, i ka hangër terrori. For compare at least of law. Nuk pat që me, nuk ka compare vla, se ke solo vs duo. Hajt kur je solo vs, kur je duo vs duo, është solo. Kur je solo vs duo, është pak më nërish. Kur je duo, duo, është, nuk ka shkam. Kur je solo duo, nuk ka shkam, kur je duo, duo. Që vëtë kam parme në mutit. Pak më shani shumë super veshje, pë. A dhe ullë djali. Hajt ta shumë që ka menu. Duket e ka po këtë tujnë afkonjakun. Që ka imin kë. Ashtë gjujt me i ke. Ta shumë e kap në karabinjerët të mirë. Ta shumë. Opa, a shumë kesh. Të shku në thunë i lejmë za divel. Burri, prej kushin i ti për armi, paske njës me fol. Ta shumë, a ka me fitu prap këtë rumë. Terrori me 6 kila që i ka. O zët, njerë e të shëtë ja ka dhanë. E njerë në trup. Cëllëve se duho prapë këtë djallë të ta shojmë. Si ka me organizu lojnë që ka me banë. Shumë lojë ka lanë. Ska të djallë prapë me një karabinjerë. Ashtë të gjyjtë prapë tjerë. Djevle ashtu përdor një bandage of love on mill chat i pa ju bo crash të PC. U fika që qërë. Bo një start PC ja se di nuk ja u shëtët komentet. Nuk ja u shëtët komentet e djem. A tu bo update Windows si what the fuck. Fart knock me ka bo terrori ej. Sja ka falë sekundin. Si ja ka falë sekundin të rori. Uvo ke update. Si është dhëtë mesajët. Që akëmë. E ka bo finish. Ta shovim të rori me 7 kila. Ko Diablo në gjysë e qpi. Ashtu këthy mrapa. Me 0 kila, me një karabinjer. Qojmë terrorin. Këj vla atë bo terror, si. Si kërë ka emin atë bo terror këj. Ja është afrum duke Diablo.
edhe këtë rrek mas shojmë këtë tujnë këj ka shku ka bë FPP të rrojmë 7 kila të mundu me bë pusha bash avash lunë s'lunë hak më zemë në kem të jau pa du të komendet atjem se diq se diq atu pas laptopi që e pas ka gjithë në këtë ja ka të mnisë këtë luhe këta a ka të me përfundu këto terrori ati duket mja zan udhen para se të shkoje ko diable për zonë ta shofim që ka më nëllë diable ka ikte magazin në me një me makinën e vetë atë e prit këtë tujnë atë arë me motor shohim ta shohim djebleve se o këfëmija a që ka jemi a shtri e ka ndru skopin ka ran uj këm duket është edhe nuj është të ikë për zonë terrori duket se ka pa diablen se ka vënurej diablen ka vra GG për diablen me një kell është këthy terrori është këthy terrori ta shumë një luft vërtet e fort të me qeni një vësën e bukur se ka pa akuma terrori që më të bëhëll të ne në karikim në kem t'jo pa akume në dat në falin që në këta të bu update këtë laptop 26% update, ja vla, se di që ka e ka përfundu lojnë këto e ka përfundu me 8 kila terrori 4 kila jokeri 1 kill e ka diablo edhe 1 kill drini 1 kill riski 1 kill kafeseja 1 kill machine 1 kill kaos edhe 0 kila tjertë që na aprumi në Hellboy që se më të njës laptopin GG që u bo dhe që u bo Windows ja update shpet një sekund djem një sekund nuk ta vi pak e tubin shpet shpet hajde terror hajde bash terror ki ba terror a rëp të shpisa më se me hak o jetë si që ti ven motrëm të pakër 5 final në bo a më s'ke hak thot tash mune mja u pa komente tash më një like o na që o më në thuj të në qoj pulla o bablok qërë që tash vëllimar këfëseja jam okej devlet e ti për pikman për pikman e në rum qëm ju bo rob 2 ekipë më kanë ardhë dhe e ne i kila halal e o kështë të nga hapë rumin nga dhe Wolfi veç i pak me Wolfi më prit një sekund e rebel një sekund o gji Olf, a ke ru mama, po kanë më ru? Këtë se vitojnë që të shëtë jatë. Në hapë në rungë, pra. Në hapë qyrë durë, dërë skuat, dërë duo. Në hapë një skuat për menimin tamë. Ta provojmë një herë, që do në dhe. Në hapë një skuat. Nuk e di që amë tha po hëllë. Në hapë ju në mërnej. Jo se hap dhe Wolf si ka palemit mos se ju ruini shko më të mundi se dje i në rum ti e pa më sa dishe
o bason dy ti jam kanar pushen e i kom kill një sekund ta vla e di një qëjmë sa shi Diablo në room nuk ban a snake pra kësë janë veç rash bab ma në thujtëm qëj pulla o shpirta ti kap 50.000 o bur ti kap ose devili in room ja qëjrë Se vest pasa kur falke këtë kurtin Qtash si dhe luish Kur drini jetë hindrin Hin jena që hin një O një natë hini Një sekund Një minutë në që Qatë na që e pakaj din Vë bloku Djeble me tre gës muj Bravo man, bravo wall, bravo E ti terror se lun Më rëp shpje ka lezet Pum për tjo djeble më s'fëll ma Ma mos mi ngut shok se Ma të rëndë pjesë Kush jam oti gjërt mos ma shaj Këtër ti Rërër të kalla ma Lejo ti Olin, lejo olin O bisha qaj di kusha rej një mosin nga smani Rej ote kush rej ar bur mosin nga smani Dukut si ka nges Olcet shkuj pak olcet Ktina Olfit në whatsapp ma qe pak a e din se paska arru krejt në dukut Vet mos me bazile në whatsapp se ma prish lajvin A e din prejta vla prejta së dëroni dëta Që pa ka e di në... Dhe me zdim pun për ne Zdim pun për ne, thot të bishë Një sekund të na, që sa të dit me që a e di O, të volf, a e të që ma Habe një rungmin, së mduku se Wolfi ka dalë këtë kaleoja Ka dalë në kaleoja, mduku Taksirata, a quna Më të për të Voldemort, ku qkojnë 8 kila O, këfese, së s'kam që mi bo, së janë shumë moda Manë qka e ki, qka djabë A kam shok Në që ka që dalë, në që ti u kilin Robin Nap rungmi në Wolf Ata apo një se e Wolf i po mrak Si shka arru Kësha arru me qua e din Nash që i këndel mesajët As se di që ahish As ka qenë lojë hiqë as disen Që se që taksirat e nashë 6 5 0 4 5 4 9 4 5 4 9 6 6 5 0 Hajde vetë që një shlak që të që ljubë në ID Sa më rëmë se Gjosh për zërë Gjosh për zërë Gjosh për zërë 4 5 4 9 4 5 4 9 Selectal Copy
Rapta dole dhe Wolf. Që se po apjetin, pret një anë që pret. E tu talë më të pejta vla se s'kam, se s'ka internet tjetër. Pejta vla, një minut atë apë tjetërin. Që kemi thamë tjetër? Nuk bëjka, nuk ashtë të vërtet nuk bëjka. Kam ilë rumin që s'pate nuk ka internet, asë mërë në vesh. Kur s'duran dale, njëse dojnë në skuada, ku dhjanë. Kujt si pëlqen? Kujt si pëlqen të rje? Kujt si pëlqen të hike se së... Së këm nëve i pres një. Ata punë të në qave bashk. Po prej të vla shok, prej të asë duran një kur së duran... Se nuk kena... Taksia. Ska internet ka dalj. Hapë o kev, hapë, se ka dalë nga loja, hapë. Në hapë o kev një skuad. Po kur po falë ka shkime rebitin, duke ti kaskër qaqë, shkire vise murit të të mund, 5 me 0 të i. Leje bëjt djeblë më rëbosë. Prej të rëbëshirë, s'ka dojë më ndi, se s'kish në jetë. Se, po, ishke që është të më suj. Të i krejtë. Hapë mag, hapë o kev një skuad. Hapë një skuad, taksi ratë në oqë, s'kom që më ju bë, hapë një skuad. Hajte, hajte, apë që li rumë, që hapë, që ashtë e hapë një skuad koba. Hapë një skuad së në, hapë. Me, diabli, më s'fallë për gjithë njëri se ti fort, por rrisi njëri. Prape hapi dhe Wolfi, prita kef më së hapë, po kef se ka prap dhe Wolfi. Prit se ka prap dhe Wolfi, më që prit se të që a e dinë. Për të kemë mësa për rungëmin e hapi në ki rungëmin duket. Wolfi. Që këtë jabu e kevi, qaj të bëmë më për haravarë. Kam hapi një rungë për ty, kët, ka i kët. Jabu e. Ka hapu Wolfi. 6-5-0-9 2 Le mos dali kevi. Se e mush, ju më zemra se e mush Wolfi me njerë. Për që të përmë të i të kulë, se s'ka në i gjon. Që të bëja kevi talë ljeshtë të mund. A parë hargjeva rumin këtë për ty. O kërë se. O hapë rumin në të kërë. A se ma me të dvejta kjo keva, bërë i për në i gjon. Mos shaj për kësejtë. Në falë kë, ai din, që një sekundë gji. 6-5-0. 6-5-0. 0-9-8. 6-5-0. 9-2 më rëbër. 9-2-8. 2. Na falë një naqë për vënesën. S'kom që mi bo, gabime teknike. Më në shërkëllojnë, s'kom asë një skin. Edhe që janë një të që të rumë, hajdeni. Na, ty pat, të ke kompjutrën, që me që e di ty. Terrorit, ty obli që kam shumë, që kam. Që prapë kemë ndelë e vlasht, që të ndelë kë. Veto, unë, kësë, këtë që më ti koksis. Për desh me hi, për desh. Shira për këtë stiket kohë Diablës. Na vla 400 loja, 700 kila. Shumë bukra i ka. Po më ditë vetëm që telefoni lunë kë.
Ti nuk lunë një sekund. Ki lunë vla në iPhone, në iPhone. Në jetë, në Samsung jetë dysh. Qesh o ki vetë i ka 670. Luja 1570 kila 75 inca. Qjera bëtë dhe. Po që mos gjyka katë. Start, prit, prit. Hadë da që 20 veta që trum. E nisim në start. Hadë 20. Osta kam qu një herë ty. Osta kam qu një herë. Pujdi me qu 20 veta. Veqim vetë redi. 3-50 euro. Shem kush ka me hina i tjetër. Kër brutali pëse s'mi se kjo ma heksarin. Më rëpë shpik. Ja veç red, veç red. Tjetër. Mille, mille, hyte kjo pra. As marvash? Dhe s'ki qemi ba. Mille, hyte kjo. Dull të përshëndes qik. Na përshëndes qik Big Kevin. Përshëndesim, përshëndesim, përshëndesim Big Kevin, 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 Kevin. E kongën, kongën, kongën. Kongën kalaja, kalaja, kalaja. Jo, më rëpë se se mili këmë rëtë. Mirë, më se mili. Prishku i ojtë veç rëndi. Dy time, tre time, hajtë të mirë. Vesë që edhe, se s'ka nëshme me po. Qërë që të cëllë të po, shumë shi, më shiten këto të fort, po. Thot me këtësyn me disë. Lëtë më ndë. Një që me këtë qokerin të njësë. O, Marova. A di like o no, që like. Jo, kaj me tre gëjët mirë, asë në YouTube-es për mërë. Këtë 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 njësë me Joker, të shojëm njërë. Dhe Wolfi si alë shënë vejnë për e pas njënë i të bu. Vetë. Wik, vetë. Shofer. A këtë një se kërë ka ba patentën se di. Këtë Diablo is the best player in the world, new record. A mandë dhe jëtë rumi. Pra pa mirë. Okej. Mira, mirë, vetëm mos harë më shpërnda ID. Ta shojmë, oj, jetë mirë, i keshë mirë, ta shojmë në rumë.
Të kanë rra kasat shumë fillim, Allah. Jenë, s'kanë pozicion, shofim. Dhe pa kasat s'kanë ishme më bërë, ndryshu pak. Të shojim Jokerin, e ka nuk binje. Nish. Kod diablo është me një prabin. Rebeli Joker e ka nuk drinin. Dhe Wolfi solo Joker bi kuksin nalt. Shojmë. Kod diablo. E ka avon. E ka nuk terrorin. E ka nuk Keopsi, e ka nuk arabin. Kod diablo. Rebeli e ka vra Wolfin. I fundit. I fundit ashtë riski. Qaj u ka bo riski, ej! Nuk e kalon mja u dhonë finish shok. Halal riski. Ashtë kukësja të naltë. Si i dha finish. Jo, asë një onë. Si pas ka dhonë finish. Qaj janë këta... Mas shaj ati flërë, burra. Duk vetë një... Skrivi me shaj. Qar ti pash më vdikë shenë rap. Ska gjama zërma se ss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 s
shaja flerë, për me i me shaja që të mos fotish në rumë. Pas ka vdek, në terror në duesi, pas ka po finish kuksi. KVS-ja ka pozicion në keq. Shim Jokerin. A du po tërmal. Qikemi, ka una. Ta shofim. Joker edhe një qëto vlas levit. Uuu, KVS-ja e ka nuk. Ko KVS-ja vla. E ka nuk. Pimer terroris pas ka dek. Një granat ta shofim. Ja ka fut terrori. Bash. Qojmë terrorin. Ka dek. Riski. Low HP. Ska më mush këtë gjall. Nuk pat qem ju bo. Shumë bukra ka nuk të përin. Mas shaj, jo diabri, mas shani mërë burë qëtu. Po deshën, kusha ma i fort, kusha ma i dobet. Më thoni, dhapi rumin, baj një vese në vlane. Atere, shif një kusha ma i fort, kusha ma i dobet. Diabri, o pa që ishët, murin. Po e që jo, kur ma e kënë tronë një mërë burë. Lej, bro, burë të lej, mërë qëtë. Të shëjmë rebelin, në këto, duke më mush. Arditi. Ashtë. Joker i ta shumë ka me i marrë një vësë 3. Amur Arman, s'pa du me shaj, që ky zvjen këto me shaj. Në qateli e luti jo jetë mirë. Po ne jesi pa mua e vetën. O s'ke një vëj me shaj, vla. Qatë nuk mi ka bo. Mos. E ka nuk bukur. Se që më ka shkujt kushe edhe 20 dit. E ke hap që në 3. Së më ka të të shoj. Shoshe soli vë të 3. Shumë loj e kalan. Pa dashi. O, zot! Ka shumë?
Fart tek me ju ka bo. Të treve solo vëse tre. A vëse katër se di hiq. Qaj ju ka bo këtë djallë, vla. Qaj ju ka bo këtë djallë. Bikir disë ka të shkua, vla. Ka të silë se di. Joker, e ki si për Joker të këshpia nalë. Ta mërëm që shumë fëtë e shpetë më sta mandë kur shonë. Hekja modin. O, brutal. O, djallë, mje i mora shembul vetit. Në minuta vla, fix për shenjë dhe më rëbi një saj që di me duit për unë e kila direkt sa hinin loj kush shon hek e o dojë në rëmë vërtjet në vise të unë hek të unë i ndjeli me të rëgatar së mëj më tal ku jebe veç mu s'ka shans mu me ma hek mu kuj sja ooooh Qaj ka bo e headshot me i kej single. Hajde me mu nga po. O ka o në që se imun ka jeti. Gjash kila e vetëm ke e vla. Sjel sa e di. Në kush e ka o keva, ke ja për umin o keva. Qaj o keva e di në tu, ta shpërndaj pak shpet e shpet më stvënohet. Gjasht po bëni pa pasword më zënër, bëni pa pasword të zë. Bëni pa pasword dhe rënd tjetër. Jeni kema, kema hek një zarin. Ajde, ajde, me muti, se... Zvon kush finish. Zvon kush finish. O, Teo brutal. Po të bani finish pjesë e lojës është. Edhe kampi pjesë e lojës është. Djevle veç ka kajt ekipa përle. Shapo. Veç ka në kajt ekipa përle. Hello Arjolla. Qerit. Inin dy kushinat bashkë. Edhe ka dhëtë me bo matë se zvon. Se është qika vëzë. Respekt. Su muj me ba, së di. O, më gjokë. Ashtë me password. Së kam që mi bo. Dik kushinat bashkë me një live sa bukur. Haj haj. Gjosh pi 09 Gjosh pi 09 57 8 57 8. Se dik për s'ka ime. Hini ja djem, hini. O kev që ju invite, check chat kesh në lobe që ju invite. What the fuck që i pas kam që unë më këti. Ka unë ti e tërpojës a që u mytë një shpulla. Rëpta dhe jeni në astirja arse të vite të ju rrim. Shkardi s'kam nërmen me dalë rëpta aftë oftë. Vesh refutja që të të tërmirë rrë që të sa në zetë. A dhe volpin. Hajde qëra 20 që trumë, hajde qëra 20. Oke, okay, bëne duo. Bëne duo se ma bukur shkën loja, bëne duo. Sema t'ja ollep.
Ondo së shlyri vend të marrë do klifa, ja jasë shë. Nuk e fshi po lajve që ka lajsh para, din. Se o mëllë, nuk e di për që arë sigur. Mëllë nuk më njësë për pati kojë këtë kojë lajsh. Nuk e di, së mujtë e menëresh. Nuk mujtë e menëresh. Lajve, shpare nuk e di më njësi ka fillimi. Njësë të veta njësë o kebë. Për të pak nga televizorit i se di. Njësë të vetë veç redu. Për që të rejta? Për të alë për rejna o kok. Të ishë ka në kaona e tërë poezja kishë gërdit jetën e është si oles. Për që të rejta mos i rëmendi njërë që që si janë prezent s'kua di kushë. Jo kushë në qiterin atë e bëni duo se ma bukur. Përmenimin tam. Që lishkën kërë komentej lojën duket ma bukur duo se s'kua. A të dhe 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 të ahin jej. Pa më prishe. Ekipin. Ekipin në kush. Ekipin. Rutale më ardhën dhe qanë të jo sa shuplakën e mirë se. E kisha pasur. Në rrath të parë bi kjerdin dhe juftoj të bo një barë se si. Se i afroket njani i këtjetri. Sa di që më nga treja së mëra vëshvish. Hindrin, hin, hin. E hajde dhe dy veta ti në djem. Rëvë të shvisa shtë se kisha marrë. Që po të kallë të janë vlash. Kush oj vushtris qëto. Hajde, hajde dhe edhe nja edhe nja na duhet edhe ni. Edhe ni dhe veç redi, okej, okay, 20 veç redi. Nisen kalamajt me qatë kom shive, o, njau e tjetër. Hello and welcome back. Welcome back, Hellboy. Rolion Krasnici, hello bro. Ajde dhe një, edhe një adjem. Ajde dhe një në duhet. Ajde dhe një dhe radio kev direkt. Ajde dhe një, ej. A dhe dhe një e. O, plezi kërë për të qanë. Mësra jo, qanë këtë ti për më rëpë shpije. Mësra jo, flerë marë, për. Rutel gendi me fejme na, për e të një. O, hëtë shpete, për mujtë me zonë në zënë. A, se di që më e mërë një, jo më rëku e pej. Ta shofim një një duos. Gjysmë që janë sëllë gjysmë. Dhe njësim loj me. Qaj me që me gjokë. Na shordhëm qëta pulle. Qëta pulle. Qëta qanë tabla. Se të e me një të pulle. Like, subscribe. Lemë se brutalja tip. Kishte 20 motora jetë mi. Mi që mërë 5 motora ja. Edhe biles pardie e takova. A bëjnë të qip 5 motora s'ka qua si gjo. Pa thuj jo jetë mirë bërësit. Lej se kefut më dhime djalin.
Që se më thejë se të marrë vega. Që më kome ta kujtu ty? Kjo e dha ona shumë vla, që ojtë disha në me. Që tek mi ka bërë riski lecë për dhe leo. Kaos. E ka mi tek shokin e vetë. I ka dhëm finish. Jo i ka ik 2 riski i rezik shumë kjo vla. Të më thonu. Oh, pas i ra dëshmor. Se di e di. Për qështë të më fërë nga një për fërë. Bedi. Farë lufta vla. Që më në më kufje. Vëtë më nga e se së në gjëtë në lajtë. Vëtë më a më e folë asë. Më ka di më bloku lajtë vla. Më dëshë me fike me nesë. Riske i nukëm të shofim. Rebeli. Qëfar tek me i ka botë të së Mikelit. Ta shumë Wolfin me 0 kila. Ka shumë pink. Nuk ka leviz nga pingu i tepër. U kuksi e ka nuk, okej. Ko kuksi. E ka nuk koba. Ashtë ta e limi. To janë të usil. Joker. Vem po këtu në butole ki. Ta shumë që ka më nëllë dhëtë se ka ose ka nuk Joker. Ta shumë e ka më dhëmë finish. I boni hit. Finish. Ta bo loot. Ashtu bo ke opsi me mutant 6x. Për të një për me i. A i që e ka të anë kanë një mirë e ka. I me në të snake është një meter. Gjok të i gjatë. Rebeli është të afru me shpeci. Me kaosin. Pashme partnerin e vetë. Nuk e ka pa këllë pësin këtë me të se ka pa hisë se ka diktu. Se di. Ta shumë në Joker, nga kemi marrë prapë 1v2. Po s'ka. I kanë gju. Jokeri. Një bombe pasakt. Kelpsi ka në kobën. Dhe shumë pa. Po Kelpsi. Edhe Big Cook si ka ngell. Ashtë Kelpsi vëse Cook si është gjysë e shpi. Të shumë që ka më nëzë. Kush ka me të fitu nësë ti dy lëftimi. Shumë si ka jako më push. Dhe shofim kuksin. O, ku ka i kuksi. Ade, a i shala i në këpsi.
Atë kuks. Nuk të ka po kuks, më sërë. Aha, dhe ki po hedhë kuksi. Aaaa. Gjëna fër kuksi. Ra dëshmor këtë djallë. Që këtë shtërë të në përgjë djallë i njërë e kanë. E ka bo hit Joker me një kill. I kanë bo push dhe të timi. Shem kill pësin. Dy vëse dy, një dy skuadrat janë të forta. I ka i kelp si push. Mos ka pëzënin e keq. Joker i ka dham finish gjire e kelp si. Shojim Jokerin. Vdike tragike bana. I ka push, ta shojim kelp sin. Nuk ka atë bërilot. E ka nuk. Uuuu, fart marrë me ju ka bo, ej. Njave dy. Në tiran një oj pysha. Fart marrë me ju ka bo, ej. Ja ka marrë hakin. Njave një me ajlimin. Kjo është të bo kamp. Next squad, please, okay, Redent. Da ta bëjmë squad se duos po grihen timet. Dhe se nuk e ka diktu, mas. Dhe këtë ke loj shkëm për A e Limi. A e Limi Albania Empire Clan. Na hap rumi në hëllë bëjnë gjëse je këto. A kush ka me hapë roomin? A e kin... Kjo tjetë... Kullë... Ones... Brava e Limi, halal. Kush do na hapë një room? Red Snake, Nguyman, Superman, Tarot. Dolfi ka shumë pengën e së më ti thana e këngë për për këngë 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 për. Edhe bëna e din këto spam. Ata qëli, qële, qële. Ate qëli Rolandi, mos qëli një tjera qëli Rolandi. Qëli e skuad Sunhawk. Edhe bëna e din këto që në chat. Mos harra, qatë më ka dhe. Kesh për gjithmonë kje Grand Bro. Oh shit, se ka 12 halal. Oh shit, që kje bro. A s'ki ruma. Po që më pëllartim bro dhe mua. Si ku pëllujme në ace.
O lecë për delejo, lecë dë, lecë dë për lejo. Ha për rumin skuat së në hëk. Ska problem, Roland. Ha për rumin e qirë. Ska problem, jo. Ha për rumin e të Roland. Kë mot lejo, ha për rumin e. Zdua të hap. Reja vla, ma se hap. Oli muti ku qëf një i tu të arzban kërta. Ha për me lejo. Po desh më të hape. A dhe hape shë vlada të hape, a të hape tjetër, ta di jo në. Më shkoj rumi këtë ty. Po mos e hape, hape o jetë mirë, hape. Hape o jetë mirë, bëne që shë dush. Ndash skuatë së nëk, ndash duo së nëk. Më shoha, jo, ajde, më burqa ti i bise qenë. Qesa dhe hap jetë miri. Thash në shtatë për nëzirë. Qësh mund me fitu modin, bën 8 kila e limi dhe fiton modin, ama skuad është 6-4 që e bo një spam jetë mire, lalo jetë mire apt. Jim këllaj jetë mire, thank you for invite. O jetë o dhe Wolf, kanë hi të kë jetë mire o dhe Wolf. Që edhe njerë i vajtë përdejshë jetë mirë. Në falë e gjithë këna hitë jetë mirë. Nga që e hapi kjo para. 6-5-3-3-4-2-6 6-5 6-5 6-5-3-3 Ti ke finë vetë. Racija 25 dhejta të yrë me qëqit rëmë se zbënat. Njëzët vete duhet me që qitrum, se zban njëzët. O, gjesi paska hi. Ajde, jo ke bëjmë bërsh, gjes. Jo krejtë bëjmë bërsh, mirë gjes. Atë 22 veta jetë mirë veç njëse. Këtë gjesin është ti në dhe. Gjesin, mjef gjesin ku kam ndryshua e imen. Adhe së mjef mo. Se kam pas lujtë nën shumë me gjesin kam pas lujtë. Atë 22 veta gëti jetë mirë dhe njëse. Së ne që me bo ma shumë se 20. Se së sinë. Hina kev, hin. Hin një djem, hin. Ej, gjë kështë të dhe më bënë e vënë një shaj që e sën këfil. Arta dhe tishtë e në tjë.
не за 2 дни с собой. Алимент. Hilni ödeyeyim Hilni. Doğruyum şu pan. Hadi nize dvel burada da çiniz. Ve çiniz ama işte. Hadi break most. Hadi sen kur. Sen de kalp dokusu gani tibu yakta. Nişon vet. Life. Çet. Nesim. Joker mapa quiz bro, okay. Oh, ti Joker. Mos i luja vllah njerëzit, kur të me i luin me shtyn për çfarë çfarë bëjmë finish diçka më çfarë. Bëjmë finish ban tjetër, dan. Nuk ne se pa ta mapin sa. Hajde bro, mos më servet me. Birds. Nisim luen me. Jetë mirë në këna me nisë. Bashme jetë mirë. Dhe jetë mi që më qaki ma këtë cajnë e kush jetë mirë. Të litru me një sen të kush. What the fuck. Ka ngell kjo e kësaj glitch. Ka ngell hapën bro. A dhe jetë mi të regoj e vetën. Këtë këgjesin far double kill ashka bo. Joker e pak HP. Si një pëse ka pa. Erdë nalt. Et a shoki. Rjeti. Hello, Nis Marina. The set team. Ke machine. Ta shohim ka nuk. Rebelin duket. Duket nuk e di. Ka shku. Push ka shku këtë djallë. Ta shohim njerë. Wolfi ka i kre uuuu. Ashtë knock nga Jokeri. Finish. Të shumë. Ko Diablo është i knockëm. Dhe Wolfin është i knock dhe Wolfi Kuksi është i vetëmi nga të lojtë. Të shumë a ka me në mujtë me nëzirë. Ate uuuu. Far tek me i ka bo këtë djallë. Jak ka shkatru karjerën pra. Halal. Mod jam qëtërmat, o kutë kam. Se dhe të pa jazitis, se dhe të pa jazitis.
A, nuk nga rebeli. A, rebeli ka marrë dyt. Bë mod, jëm 14. O, ku t'kam. O, bëtë t'kila, vla. Ta shojmë dhe shtë të bete kanë gëllë gjallë. Dhe se kaos. Në të ardhë a e limi ashtu ardhë. Të bëjt të shumë a e limin. Në të bëjt push. A më bënë më të muaj killin 5. 8 avla 8 për krejtë se. Me të bëjt ty për 5 ju ngell hatër e të kërëve. Të shumë. A shumë i lodhëm. A shumë nuk dhe se kaos nga a e limi. Uuu, na që, në që alë të bërdrimin, alë brimin. Solo ashtu. A e limi. Të shime, ka mujtë mi vratë dytë. Ka edhe një granatë. Oooo, këtë djali granatave. Ska free mod avla. Ka i ka free modit. Ta shojmë ko Joker. A ka mujtë mi marë një vëse tre. Me ka mujtë mimo një vëse tre. Shma prebeli. Aaaa, ja ka grillo e në Joker i me në shotgun. Big Joker, 4 kila DS Rebels, 4 kila KAV 0 Neche, Roland, Nickel Joko, Joker, Nickel Nickel, 2 kila, Nickel, Maro. Ajde tje. Vjen, tash vjen baba prit, pit, tash vjetë në piton, këtu. Tash në hape Wolfi në hape rumin që t'loj. Jo, një vëse këtë t'esh. GG Joker. OG. A ke me hapë rumë? A topi. Hape, hape, gji. E më farëme ma që ID-në, parë zëdhëm. Ok. Hajtë. Ski shumë internet bërë parës për sa punë. Ska gjë. Hajtë. Rebels dosha me të bo finish kaosin se kesh të full nal. Boje solo, jo ska solo, vla. Si përna i këtë invajtit për imi me hinë lobi mas një. Mas më në qërë invajtë o bish. Qëjtë squad, squad, squad nërës në qëke bësaj. Ah, he ka pa hiri. The Wolfit. Jam të një të të zonë finisht të në ju. Për rrën një vlanimin, dos më që një invajt ljubit ti pak në rrum atërë. Hini në rrum dhe jo. Ta shofim. Katër që erdha idea. Erdha idea. 6-5-4-1-3 6-5-4-1-3 6-5-4-1-3 Një sekund val 6-4 6-5-4-1-3 27 27 Shalla që e idea. Shalla që e idea. Se ditë është e së dija e këmë frytë të manë, a keqë. Hini e djemë, hini. Dhe është për skatër një tre. Skatër një tre, njëse shtë. Dhe është për skatër një tre, njëse. Ja, mira, mija. Katër, dhe është për skatër. Një tre, njëse shtë. Select all copy. Ta shumë që në këti në të rejsi. Në të rejsi që në këtë nëto. Që
rebellion vet besoj që në ditë shotit i ka nisë simple hini djem hini të që në 20 vet se sa vet që të loj hini o djem i krabisha në të rezi dhim qafa ku jeni një bota erë simple baba boj mi fëse më ndo pejtë vërë që se shena full rumë më rëpë shpije që janë të hinë shumë veta që shka 20 veta pejtë ke vënorin ora 5 në 5 e gjysë kënë një në 5 e 15 kënë e mi rumë dhe se pitan hadë dhina 25 vetë këtë rumin hadë 25 vetë këtë rumin 25 vetë duhet se zban këtë rumin. E vjetë terrori. Atë 25 vetë që më këtë rumin. Ku jenë një bota, hinë rëmë vokë, mas më shkujfë se botë mëra, po 20 të vonë në startë, 10 minutë, të provoja po hinë më shumë, në që e dinë, o të kom që e dinë, o gjithë. Që që dhije dhe terrori prejt të që 25 rumin në veç njës o wolf one at start hadë njëzët hadë e hini që se hije në unë hadë e në që hini hini joker e hini hadë e hini kët u që këbish alfa bledi që që në ejtin njëzë dë vetë hada 25 e hada djem 25 të qëjna hada 4 në dojtë watching që se idhën hada një gji hin një gji hin një kret që se jënë njëzë vetë njëse që avla një minut tje dhe djeblë që se së njëqë e kuqi hinë në gjë, hinë edhe të, hinë edhe nja, edhe nja, edhe nja në duhet a dhe jetë mjë hinë, bro atë 25 a që më qytrum, 25 avla 23 së djenë të imo, ta njësim së në që më bo të më dhim qafa që stash atë një start po më rak Shërdhun këta ta shofim në sërë skatë të shë masin në të rezi në të rezi në dukët në të atë në vëkime në të rezi Seleskuat dhe qërë gjithë Seleskuat dhe 1, 2, 3, 4, 5 edhe 5 time nga 4 veta hajë ta shojmë dhe njësim lojnë nga me njësme dhe njësme Wolfin se Wolfi i ka ardhë duket i ka ardhë interneti Wolfi ka internet bëngërdia vla
Po se dhe me simple ne kena lojnë shumë të mirë. Lojtarë perfect. Nuk e di për ka Janis. Besoj si Janis për shpit të madhe për middle. Jëm pak i lodhëm. Jëm që 80 minuta live stream plus edhe 20 minuta të klajvi që kalaj. Që më bëtë pa hiri. Nuk jem hedhë mes. Për me pa Code Joker. Ta shërë Code Jokerin. E ka nuk dhe së rebelin. Oh, ka i ka nuk. I ka bë finish. Ka marrë asë një kill se pas ka marrë. Shojmë Big Jokerin, ta shojmë edhe sa e sak ta shkja. Oooo, Big Joker, ej. Far tek mi ka bo diablis. Halal, ej, ba blek, halal. Ta shojmë terrorin ta shojmë. Po ka luft në atë Qoki klan. Dhe Wolfi me një M4 gull që është marrë me VPN. Ta shojmë termetin. E kanë hek termetin. Ta shojmë të cëtë mikë, ta shojmë riskin këna me pa. Ta shojmë pak riskin se këtë djallë është ekstrem i fort. Hadë ta shojmë. Joker i ka në terrorin. Riski e ka nuk. Shfar. Simple e ka hek në që Roland. Dhe Wolfir ka riski. Ta shojmë. Shumë loj ka lanë riski. A i fort kjo vla. A i fort kjo vla. Nuk e di që ka me nëll. Ati ju shku në në të majt. Ju shi të kanë. Ashtë simple shumë loj janë. Ta shojmë. Riski një ka hi push. Ka po gabim. Fart bëk me ju ka bo. Double vla. Double. Double of la. GG për pak. Për pak e. Për pak. Për pak e te i marë një vë tre. Kod diablo këto. Ta shofim. Nuk e din që ka njerë më duket. Ta shojmë kod. Fart hack me i ka bo. Me shte 4 pas scope mduket. Mduket 99%. Fart quick scope, yey. Nuk e kalon as me e bo hit. Ta shojme ka me marrë Big Joker nive 4 ta. Ta shojme Big Joker në aksion. Ama dhe Wolfi nuk e kalon. Kjelloj shkën për qunat, për The Wolfin, Kopsin, Ardit Piren, Big Simplen 3-3, 9 kila, 11 kila si tim, gjysmën e serverit, bavljok, e kanë marrë halal.
Halal. Nasıl şu an yeni açıyorum? Ma da Wolfie, da Wolfie, da Wolfie, da Wolfie, da Wolfie, Wolfie. Tatım dedi watching hadi diyem ki muhabbelo hadi devil diyali. O da Wolfin abla. Ne kadar iyi hak mas mıdır kasi her azem akountsi. Bu çahak mı bu çahak bu çifte mar niye vakatır? Pse at ben sütte ka çifte niye vetra azem. Yo zem ayol se işte ya trago şaun simte sözde. Neyse simte do miçte mu po. Nuk hajm do të me simte. Keni rum pranarën 5:20. Keni. Një minutë. Em ti pse e ka hap duket. E ka hap Wolf pse. Ne kemi marrë këtë karabinierin mor. S'di gjë më atë eventet këtu. Prit. Mroki prej murit për nejse 19 vetën të na po GG. A dhe një sekund jem se dhe shpëndoj e din se shi një minut. Gjosh pës një sekund jem. Gjosh pës. Ah, e ka pa hiru. Gjosh pës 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 0 9 0 9 7 4 7 4 Sa e lumë të rje për 20 vjet. Rëpt. Në që një një krejtë. Mirë se me të rëgove. O devil nuk kam alujtë shumë dhe në mas të shkja shumë i para fundit besej. Ate kam anis me besejat. 6-5-5 0-9 7-4 7-4 Select all copy. Oopsie. Shat më dvejta, atë 25 vjeta do të me shu që të milin, do të me shu milit. Se gjeset ja pas ka i spektet si mdi quhish alfa bendit e qoj no edhe nashu që njiste pes që trum edhe njiste pes. Dhe njiste 5 vetë dhe njiste një. Njës janë të pritë masë. Shumë pa lidhje. Ta është njësim lënë që shto 2 time 2, 3 time 3, 4 Veç njësa dhe njësa. Vëllë dherën.
Кобра рейс, шакума, потом чем это был биш. Вишни сало, блин. Че не сташа в лане минут, мусо. Шеве айли ми шефе в ласай ка трупин. Шеве сай форт ка как и баблек. Дука са саш не лёй хейш да ульфи са. Блин, са на то что они из... Старш мас бас спам вот и. Си, бля. Гуси ка дэнга лёй опять. Реди Ольф, садитат к деньга Лёя Ольф, ищем пущим. Кали как Айке, наш ска интернет. Ни секунд, да, дев, ни секунд. Саш не се трюми, че. Остя они. Ни се трюми, Саша в лани минут. В этом са... Капаска, дуга сека не проблем. Ольф им дуга отмарьетин. О, раб, ты его делали. Шкипак на отца Павла. Шкипак, ойля, Ольфи Таниса, шкипак на отца. Ради, о, бро, ради. Так это не проблемка, Павла. Кому он сидит, когда не проблема? Ретин. Наша я аж блокула сиди. Не са, ни минута вла, ни минута. Как проблем тебе, ты ошибся дисконнект? Ска интернет. Че хини та, та ше не иска, че хини лёй, че. Че. А та ше, ка не проблем со ска мунци. Ульфи, кур, кур ка интернета, не из директа вла. Кур ска, ска вла. И вим аж к пути, ска че мы бой шкрети. Че не иси. Че бы ведь не мин, ка проблем. Как она меня не смеет, как она меня не смеет, если я не со снегом. Меня и Ричи аж не тканит аж. Я не смею, как это все джупы. Аэропорт же МТП Левинтон. Ну тише на соль. Ну скажем, ой, садитесь, надо дисконнектить. Отецу жуки, мои форма, пилоты, пилоты авионет. Хорошо им так чекаем но, рум, так что им аж чаще форца, а на авиан, меранг, да мы геймплей. Kilo i kështë një rëmë një para fundi që këtë të këna njës pak me vësëja. Një dy rëmë me vësëja se atëherë më do të me dalë. Që jam pak i lodhëm. Në fut një dy orë gjumë. Ora 6 dhe në 8 atëherë kom screams në 8. Më falë një djebë. Hadë së gjukje ka një shotgun dësh. E ka një offer ta shofi ka
Corleone ti mover. Re Billy, do shku me Re Billy se s'po ka luftu. Re Billy ku është? Re Billy na ka hub krejta vla. Jokeri, Re Billy është në magazin. I vetëm e ka bërë. Ah, no, ash nuk nga simple. Ta shofim simple në tash. Ta qa ka me bërë simple. Në dhe Wolfin riske ndë ardi. Ah, simple ashtë nuk nga Deca Kaos. Ta shofim The Wolf i ka në kaosin. O, oh, jo, paska nuk Jokeri The Wolfin. Ta shofim kush është. Qa po në dhe to vla. Në shtjel Jokeri me një shotgun dhe një M4. Atë përdori një first aid. Simple është akoma i knock-up. Edhe Jokeri është i vetëm këtë loj. I ka dy shok të knock për menimin tem. I bën revive shokt. Atëherë mund të shkoj me po push. Po që të punë boni. Nice. E mendoj mirë. Fëtet së gjuki e ka nuk Lipe gjej fëtet së gjuki e ka nuk Njën se di se për në varë e mirë. A, nuk ka të të Mikeli. Nga Lipe dhe Leo së gjuki. Një gërë e bukur këto. Ka me kanë Lecë për dhe Leo. I vado këtë loj. A, e limi e ka nuk. A, ka i këtëse të Mikeli nga loja. Ta shumë të Wolfin. Akoma është i vetëm. Jo, me shokin e ti në koka Rebelin. Simpler së përdor drink. The Wolfi s'ka HP. Risk if it ardit pira kara. Finish nga e lobby. A dhe një djem. Fët që ku është timi për ball. Rolandi, aaa, është nuk nga nëq Roland. Riski është nuk nga Rolandi. Ashtu bërë revive nga simple. Ta shoj The Wolfin. Ka një pozicion shumë të mirë këtu. Nuk mund në të mile ju lejtarët më abo push nga në majtë. Ta shojmë simplen. Edhe kjo e ka pashu një pozicion të mirë. Ta shojim pak me pamit mave. 3v4. Kjo pësi sëllo. Kjo djablo sëllo. Dhe Joker Rebels Duos. Oh, nga e limja është nuk riski. Ta shojim që ka me nëdh. Kanë ardh push. Ta shojim The Wolfi. Kanë ardh krejt push. The Wolfi është disconnect në duket. Se s'pële viz. Ta shojim simlim, a kam i marrë. A, s'ka mujt. GG, a e limi i ka marrë dyt. Dhe Wolfi është këthy nga disconnecti. E ka nuk. Së gjukja është nukëm. Ta shojim dhe Wolfi. Kjo upsi ja ka prish lojen. Ka ik me pështu shokin. Ta shojm Wolfin, ta shojm këtë loj. Uuu, headshot. Ta shojm Fëtet së gjuki me shumë loj HP. I ka kësy. Nuk e kalan Wolfi. Nuk e kalan. Me e vra. Far tech me mënda e gati. O po, o deve. Për scrims më ki gati, ja vla, më sërrit mene. Scrims jam gati. Fart tek me ju ka bo dhe Wolfi, ej. Ishte pak disconnect, po s'pat që me boj, ishkejti se ka shumë ping. Ljabi ka, është ka gjun. O, nuk e kalon Rebeli. Me nuk, mja nuk shokin, partnerin, Big Jokerin. Ta shrojmë Jokerin. Shkoj pak me Kod Diablon.
Kam stirrin e drop, wolfin. Shrejmë dhe wolfin. Selektur. Aj, vetëm nga, është vron nga Big Joker. Me 4 killsa. Për kam për o zët. Nuk ishte kam për o lënë, për ishte disconnect. Nuk. Me sa pava una vla, se s'levizi kër i këni i pushë t'yna. Kjerve. Ta shojmë. Pak. Diablon me solo këtu me një kill me 100 plumës dhe një M4. Ashtë duku të rejek Diablon, duka sot i kishpia ma dhe marrë një pozicion sa matë mirë. Shojmë Rebellin, shojmë Jokerin, duket se e ka diktum, duket pa është pa gabim se ka ndru pozicion. Shumë pozicion ka ndru Viles. Op, e ka diktum duket Rebelli, kë Jokeri. E ka pa, e në ka i dojnë mi pan, ta shohim që këmë nëllë. Aaaa, se kalon Rebelli, ej. Se kalon Rebelli, ej. Se kalon Rebelli, ej. Me 2 killa Rebelli, 1 kill Joker, Code Diablo 1 kill, Simple 1 kill, The Wolf 4 killa, Aja 2 kill, Natural 0 killa, Elimi 4 killa, Fete Suzuki 1 kill, e tjerë 0 kill. Në do të dhe rumi fundit, besoj, asej, para fundit ta shojmë si mas rumave si kanë me shku. Marim e din tash. Devil qau bo birve se kenja. Jo, ote. O, Joker, por po. Jan tu përljau riski me Koben. Kusho ma i fort. Ate djem like, djem subscribe, o djem ose pa leke keni. No money. Ske e shonu. Putje vese jeta ma. Jo, dhe bëjt edhe një room. Hadë 22 veta janë tu po live streamin. Hadë djem subscribe ta që në sa subscribe këna shku e këna shku 68. Hadë djem 70 qojnë, ej. Opa, leka subscribe la. Se di ko ka disconnect prap gje. Ta shkush më ka shkrujt. Që është tashën të qujë vetë. A di njim në të Roland kres 101 sekund për blek. Se është nduke sa është disconnect prap. Se s'ka internetin e mirë të Wolfi. Që e s'ka dalë krejt. Kush mundet me në hapë një room? Kush mundet me në hapë një room, shkujt të qati një sekund. Kush mundet me hapë room, shkujt të qati. Ashtë të lëboj këtë së është. Simpli së është. Simpli është për s'ka room. Kërmënët me në hapë një room. Aj që vajtë vaj, për dashi. Dikulli ka 7 scream skeni. Kush ka room, shkruaj pak së të mape. Të hapë një room. Kush ka room. A ke një room, a vla. O devil, a kena e room me hapë një room të fundit. Një të fort, room të fort. Ka mu bo që kër i fundit. Për sërë dhe Wolfi prapërit. Hap, hap e gji, hap e. Mos e vrit menin, hajt. Hajt se mos, jo sa që hap, jo mos hap e le që për dele, le. Sa të hap dhe Wolfi, se ti, se ti e kek shumë e teka.
që më afik se jetin që kërë halë pas të halë pa një. Tash më që nëjë din kë Wolfi ka mund rëmë rëgjë avla rëmë që duhet përvesë. Gjasht, gjasht, pjes, gjasht. Katër, katër, një, katër, katër, një, katër, shtatë. Dhe djemë hini krejtë. A da që janë 25 veta që të rumë, hadë 25 veta dhe jam e rej. Hadë 25 veta të që janë këtë rumë vinë. Dhe njëzat njës njës të pëzit ata qëmë këtë rumin hëtë një tjë. E da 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 tre veta hini djeme dhe tre veta dhe tre vet. E da da tre vet djeme. E da da dy vet edhe dy. E da da djeme s'na shkër njeri 25 sa qojna. E da da dy vet avla. E da da një dhe rëti. Djem këjt like, hajde djem. Nisë më 24 vetë. Se së më në me fritë më shumë. Tash, tash, qysh ka me shku kërëm i fort. Te për të fërë dhe në të volumë të shika fundi. Në që Roland këna me njësë, hajtë për njësi me nësë, ja ja. Të në të ndrejmë, ka përdojnë të ndrejmë. Dhe njësi me. Me sempling këna me njësi, dojnë. Like. Edhe subscribe bot djem. Edhe subscribe djem. Edhe djem, një pas po të shku 70 subscribe djem. Valoj. Edhe djem për 2 subscribe mos na kërrit një ej.
Fëtë se gjuki prapi pari avionit. Simpli ta shërë jes janë hedhë mes asta. Shërë janë hedhë mes. Mes, mes janë hedhë. Ka mu bo një luft e fort, I like this. O, oh, ka si ka ra dëshmor. Ka pak lag. O, oh, ka një direkt. Pitonin e ka nuk bler KBC-ja. O, oh, nuk bler KBC-ja nga nuk e di nga kush nuk së në vare. Një luft e fuqishme është, po. Shumë në pëlqej. Shumë një luft e bukur. Të shojmë. Laj ertin që dretarë. O, oh, se kalan me kalu. Por është nuk, është ti nukëm. U, simple fëtët lindin e ka nuk. Ta shumë simplen. Ashtë bo. Kanë bo damage. Rrisë i ka nuk altinin. Si blësht të bo loot. Ta bëjmë me një frikëm. Simple ka ndru pozicion, është pozicion i keq për Simplen besoj. Ajo ka kamerën na më falë. Gjithme në magazin. Akoma nuk është pështu fëtë dhe të lindi. A, është pështu. Jo, më kokaj pështu. Çuki termet, është ka jo ishkëm push. Ta shojmë që kam e nëzë të. A, fedet së gjuki e ka hunger. Si, si një të ramitet kjo vla. Ta shojmë ka një pozicion. Timët ka një pozicion shumë të bukur. Një tim. Magazina që ka vjen push. Ta shojmë. Ashtë duke gjujt nga një tim të këshpijat, janë gati si në gjitë krejt. Qa fëmi jesh, që së gjuki pasha zëti, ta kem një herë afri, afri e thomë. Pse o gji, që të bani? E nëk. Dhe Wolfi ka nuk në që Rolandin. Si. Dhe Wolfi halal. Mos, e ka nuk tjert. Mos finish. Leart e ka u finish. Aj, Limi ka bo nuk, të se të Mikelin. Kam shko dët. Të shumë që kam e nuk, letë të ve leart. Ardit pira e la ertin. Ashme pak e shpi.
Shrim që kome bërë. Fëtët së gjuk ja ka hangër kryt. Ciao Rebel, thanks bro. I den lagje posht në plak. Psa një këtë e një. Fart nuk me i ka bo ej. Ja ka gërdit të ojen. Dhe Wolfin e kam lagje. Rup ta heken lagje dhe Wolfin. Hadë Bikuksi, ooo, Bikuksi është i vetëm. Për zotin. Qështë në ka thëmë dhe Wolf, ja kam lagjë të diamën. Një vëse tre. Kuksi ja ka fut për nuj më duket. Ka ikë me bë dush. Jënë të po gërdim, ta dhjem gërdi janë ka bëjnë. Po që ka ditë që më njëmë, thot. Dhe njëri mund. Që që Mikeljevet ka me pas vëseja, ta shumë mujtë të pëdeshet me pa. Ka më bo një vëse tash me Big Koba dhe partneri i vetë. Big Simple vëse Big Risky dhe Lëcë dhe Leva, të që Mikel diçka e tjilë që di. Sa jen ka shtyjen. Se di. Më kë. Ej man dhe futesh në rumë. Po jo kam kanë shtak. Në rumë të kush. Skrim sa për rumë. Në rumë s'fut në avla. Në skrim zvi. Si jam i lëdhe më dheve. Ta s'kam hangër. Ta është që fut një një orë gjumë. E kanë hej kaltinin. A e lini me 2 kila në këtë loj. 5 kila së gjuki. E bukur. Skrims, anë skrims nërën 7-2. Kuksi e ka nuk. Na. Këtë loj është për së gjukin me 6 kila së gjuki. Fëtet lindit 2 kila. A e limi 2 kills. Learti me 1 kill. GGDM halal. Një lojt bukur. Po dem kur du me marrë klipet. Për shemull që i ka vërë sot. Vesh nesër më gjes mundin mi marrë. Se edhe sot mundin mi marrë. Po nesër për mendimin tem. Mi keni më një kualitet sa matë mirë. Se bo të upload video në YouTube. Në YouTube. Edhe ka kualitetin deri në 10-10. Edhe ka kualitetin më të mirë. Tash i kena lujt pak vëse me djem. Tash i ashtë një vëse e vogël me djem. Bravo Velcet, bukre ke lujt. Një vëse ta shojt, adënim, njëse dënim e parë një këto aktiv. Kur të ta hapë rumin për vësen. Qërë si dënim e botë dëme, apo kësho. Apo të dy ojl. Unë jam riske të...
Okej, okay. Jetë, lësë dhe Po, Leo, do shesh jetë tash. ti riski, ashtë, keni më, ka më kanë Wolfi, veç me e pak e din, përshëndetja Mario, ka më kanë, okej, okay, keni më kanë Leo, këshirën e tash, në gjënë i këtu, ka më kanë për dalë, veç e pak e din. Që e një se keni me kanë tash? Ka me kanë simple Ka me kanë simple Koba Edhe Mario A si keni me vendos? Vendosën e jo vla A keni me marë? Ajde Leo, riskët të se të Mikel, okej okay. Po ti jo kevo, si keni mu bo kevo, ta di Që mos të bëje ki kë Wolfi njerës 6, 5, 7, 4 6, 5, 7, 4 Asim të shkryt 6, 5, 7, 4 6, 5, 7, 4 5, 6, 4 5, 6, 4 O man cinc na përshneto Mario, përshneta më zina pas pasen gju Jo, kevo, se ka ndenë qumat vetëm, nuk e di O, vetëm, hajke Mos e shtyni se unë jam pëjt o devilo, por se tash vjeti, tash mos i në qinë mush qunat Heka që ki tërmetin A shkuk si hini ja odi jam, hini Nuk ja unë zeve një kush, jo O devil nuk jeti, o devil sa është është simple Kevi Edhe Edhe Kuksi janë Si pëlluni, pëlluni të dëmë këto Pëjt, pëjt Pëjt, lej Veç kara tjetë riske o mando Jo me gjitha arm to ajde Bëni qatë dënë Ndash karabinjera Ndash pa karabinjera Si dënë Të bëjmë karabinjera pa karabinjera Zidhe një veç ju në qatë Futën një në që Futën një pra në që Një të futë ma Së grejnë nërmanë O karabini Su ju vet hap mikrofoj nalla të i vet më karabini He një vla Po dili o devil djali sa shko bra Dili o devil Simple më kasir më qanke tip këshumër vla O vla, ka organizu simple, ka organizu kevi, o vla, as merë vesh O qa tipi, për i ke zonë venin tjetër të o devil Super Mario Të se të mi kili, a do hi edhe i lecë për dhe Leo, prit Hino, hino të hin
Jetzt wird der hier. Tasha Start. Де там Мілика Пакмавон. Псе шана вла, чаки типу ж. Масшає вла, мервеш масшає. А шо втягти туша, не туша тир? Діль ме вечанти туша? Нармайд! О, марм, марм, це скам карабіння, йо. Марм. Marm says, come for me. Team match, let's go. Me shotgun, moe. Row, row, kajo. Me më tro, arm. Ni kam bo kreta pa skopa, më më qatë. Kjo bëj mjë të tyne. A djenë rështu qunat. Ta shojmë. Këtë loj. The blue team has scored for the first time! Risk it, this is a Mikeli Simplen. 2-0 per ekipin. E kan zon catch. Uuu, let's up the Leo Coben, ey! Risk it, I like the Wolfin, Simplen. O, Devin Luken, ta rob to sojn ska ven, hajde, hajde. O, vla, mer versen, jen drujt vese kusho me I fort. As mërveshër, a di qaj I tira Jumë dhvi me lujtë rungë, që me të banë, hinë ma heret rungë Sa du shpat Hadit bravo të së mi kill 5 me 1, ej Qa bojnë qungë në takseni vërtet, a vla Shtat me 1 përdojnë me augërdit lojnë, ej 4 vëse 3 4 vëse 3 dhe mja gërdit lojën, pra Letëse për dhe Leo Simplen Ta shojim Uuu, me Skorpion, ej 10 nja, ej, qatë ndohët të ozla O zët, që ju kënë të bë qunat gërdi, o zët Qa t'u bo riske I krejt ej Kajt ka 3-3 kombo, 3-4 kombo të se të mi kje O këtë vel O zët qa t'u nëllë 12-2 Simple nuk O zët Ash simple ka ik njonin të se mi kjeli ka ik simple në direkt nuk ka lëshu Hadi në tjem Ta shojm që ka menod Uj ka I push Mikeli ta shojm Ganata Në të bo një loj Ma save ekipi ku dështar O zot simple ne ka hek me dp o vla O mënd nuk me bën Pasha zotet me Cër Dori kaj Kam që me të banke, bro Kam që me ju bas një Bro, 15-4 Ushtri simple Kem bel të veta A, pa që me buaj shpeti Po jë mua, vla Ta shumë lojen që me në dhe thon 15-5 Dhe mi afri rezultatin, besoj Simple të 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 mi kirin Nduk si jenë tu afro rezultatit Me shotgun dyt Shrojmë që kam e nëllë të kloj Killing spree for the blue team Riski simple në 5 combo riski shumë I rezikim kë Mi kirin dhe wall finan të më dhje 6 qatë të nëllë të Një super super loj 3-3 Një super super loj Mikeli kusin o vla Uuu double kill Por
ja ka prish dhe Wolfi për killin e tret. Simple, uuu, 28. Dhe Wolfi mi killin e ka hek. Ta shojmë që ka me nëllë gjatë lojës. Ska, në kukë që ska kontrolat e veta. Risk i Simplen, Risk i dhe Wolfin double. Nuk ka vla, besoj, mësojmë të pa, nuk ka. E kjo që mundin në alisa. Por kanë mundësi me këthy rezultatin. Simplet e ka Risk i Simplen 24-10. Kanë 14 kila avantaj. Half of the match is over and the blue team is in the lead. 14 kila avantaj. Dule dhe Kuksi jenë 2 vëse 3. Kanë shumë që kam e nëdhë Wolfi lesë vë dhe Leon. Tësë të Mikeli Leon Wolfi në falë 15 kila diferencë avantaj. Ato provu karabinier simple që çaj shoti. Ta shkrema ka mujt mjohë s'ky rezultatin e kipi ku dështar simple me Wolfin. Qaj ka bo Risk i Simple. Rumi fundit edhe njema Simple me qenja dhe me ika vlasa. Jam fund potëm për të zotin. Jem që 2 orë të bëllë live stream këtu. Se kalon dhe Wolfi. Ja, shumë e vështirë për të dy. Shumë e vështirë me au këthy rezultatin. Te për e vështirë 32 me 20. Një avantaj 12 kila diferencë. Si ja s'ma mërmenja se mund të fitur 33 me 22. Për shpesam të se fundi kujdi. Po ja djali po është. Po ja hap. Hap ma vonë se dje marrë se mi lodhë. Wolfi Mikeli një avantaj për 11 kila avantaj. Great! You're about to win! The blue team is about to win! Nëse kam në që mjë këthy ma rezultatin. Ja shumë e vështirë. Shansët janë 1% shans, ka ku jau kësi së në mërmenja të e të tek më të të e. 7.25. Ta shujem 38, s'ka shansa. Jau kësi më lojnë. Nuk ka shansa për jau kësi lojnë. Oh. Ha, e, o, a, djali, kalli. 10 kila difference, qote. Bukur, bukur. Ashtë edhe një shansë, në kanë dhe një shansë. Mos me vdek asë njerë, sikur. Maj me një, të dhe me që nga pasë bëna një vese. Ha, shohim. Kanë në që, kanë një në që. E kanë një shprez vogël, ja. Killing spree for the red team! GG për qunat. Për Risken të së të Mikeli me 14 kills, 16 vdekje, 20 kills li përse dhe Leo, 14 kills i ka Riske 14, Mikeli 12, Leo 18 i ka Wolfi 5 combo, 14 i ka kill
simple edhe 3 kombo. GG, apo e hap prap ma von. Se djeze me qanë të bota shaftojem të ik. Më të ik një herë, s'me minja se hapi ma rruma. Se nuk, nuk kam që jem, nuk jem që 3 ore zërna, apo nuk më ka të qujtë e manda dhe bësh lej, mo. Se di për zotin, a për zotin. Më përzin, ta është më në e shmënd. Ta është bëbaje, ta është mënd, se se jo a të gëj lëllë. O, o, Wolf, njëse jenë qatë Wolf, hape edhe një Wolf. Edhe, hape edhe një Wolf të fundit. Ta di një qaj fundit. Se mështë të një më bëje pëse ashtu, jo këtu. Dhe një të fundit hape. Më... Po prap që do bëheni? Hape prap rumin po këshu, hape prap rumin këshu. O, oh, Wolf. Me këta si ishit. Hape prap o, Wolf me qatë dush. Edhe më sërëm më qua e tim. Këta si ishim. Me qatë dush. Gjësht 5, 8 mënda dhe kalim të shtunën. Jam shkollë të zemë, pasha lepsin sot. Gjësht 5, 8. Gjësht 5, 8. 7, 4, 7, 4. 5, 8. Gjash pistit, shta gjash pistit. Më në pash Alex, ka Alex më. Ajdin, ja ko kemë Ajdin. Ka Alex o atë. Je për kur ke ajdin që ta sërë të qati. Kanë ke live e na që? Duhet me. Sërë të përgëm të marrë karikën. Së di. Kësë ka lëvis. Ose qarë rëpë shërë të marrë kanë hekë. Kësë karikën usë. Në shumë të më kërkim telefon. Ini pra në aqo. Ajdin. Se hek qaj mërbur. O, diablja. O, lind, nuk janë të lujt më, vla. Janë të lujt e të më këshu të dhe me vesequnat. Nuk janë të lujt më këshu. Ruma, nuk ka ma rumërët. Me qa do një, vla, keni zigja. Që ta keni vendosi u zisem. Jo, nuk ashtë të bëshë, Flexan, ashtë të kjoj kobra të ardhë.
Nuk ka bërë. Nuk ka bërë, shi. Wolfi, alu. Po, alu, nuk e di, po, a? Duket, nuk di gjë. Zemë karabinjera, po s'kina hajde. Zemë karabinjera, hajde ma okeve, burr. Hyn okeve. Shko pak o burr tek Wolf, shko pak tek Wolf, shko tek ku bëm e qujnë vajtë, shko tek klani e ke bikobë në të, qëj direkt i vajtë, burr. Dull kjo mbaj. Po mos dil një ajo, por ti në rap të bur. Luin të aman. Po dil jo devil për shumë të bo vësas, marvesh? Ato fut kështë ku jetë ma o këti. Që dulë këtë tjetër, oj no. Ma hajken të rumë. Dil njani, i futet njani, dil njani, i futet tjetër. Këma, këma kiki. Që ishe këtë këma kiki në volë. Kur të bëmë, brëllim vetë mu simple në të vidin. O, Alfa, bur janë banë këtarë, burë, kukë i kova, simple, kukësi, këtë diqë anë shenë nga dhrumë, këta janë të shënë rytë vese. Së për mu, vërru, bërë një si dëni për mu. Bërë një syrë dëni. Mos një opër shtë dyne. Ta diri se qëka rëmë i fundit, a? E njësi. Se më kiku më, zdi gjo. Kjeve të më only karabinjera. Team match, let's go! The blue team has scored for the first time. Must show you a little bit of shifter. Look, come to my boy. Look, bon lucky, look. She's on the board in the Se kanë një lujë të rëmë mes. Një me dy për qunat. Me karabinjera. Ua me karabinjera, o vla, o vla. Merë një vesha me karabinjera. A me karabinjera, o noqo. A me karabinjera, o. A me karabinjera, o alt. O simple, o simple. A me karabinjera, o rëti. Shë a i lume a shumë. Jo më zërë. Hadë 5 me 6 konkurrent gati një lëj me killa. Gjash një konkurrencë të fort, 7-6
6-8 ta shofim që ka mënodhë në këtë loj. Edhe pse këta ishë në rritë me karabinjera dhe i kanë marrë ca kila, por nuk ka për të në besi. Nuk e, je nuk i letë asë me gjujt. Ta shofim. Qi 10 në 7. Non 12. Ta shofim. Ojte. Granat. Just some little non. Kjellë e fundës, na, që se rëbëja mi lëdhë. Të shumë që këmë nëllë. Të rëhek. Wolfi e ka vra Mikelin. Risk e ka vra Wolfin. Se djelë që e cëmë mërmenjë. Se më shumë i dhe të mërë, kam edhe sprint.